Hermiona këshillon Kjarën, mos jep shumë detaje dhe shpjegime, thjesht shijo dashurinë tënde. Hermiona Legbello ka treguar që mbështet fort Luis Daly, madje ka cilësuar këtë të fundit dhe si fituesin e Big Brother. Por në një drejtim të Kjarës, partnerës e tjerë ka patur shumë ankese dhe ka nguruar t'ja thot ato edhe në sy në rrjetet sociale. Në foton e fundit që Kjara ka postuar, Hermiona e këshillon të mos jap shumë shpjegime për çfarë e pamati historinë e saj të dashurisë me Luizin. Por ju, a jeni dakord me këtë koment të Hermionës?